Një ekspozit me materiale të riciklueshme ka mbledhur në Lezhe ambasadoren suedeze, ministren e turizmit dhe mjedisit, autoritete vendore, perfaqesues të biznesit dhe shoqërisë civile. These are the three words for us to think about when it comes to waste management. Elsa Hastad, ambasadorja suedeze, u bëri apel të pranishmeve që gjërat që nuk I përdorin të riciklojnë. Si pasaj, kjo është ekspozita e parë në Ballkan në këtij lloji dhe si e tillë vlen të vlerësohet dhe t'i kushtohet vëmendje veçantë. Kryebashkiaku I Lezhës, Pirin Ndreu, tha se përvoja vendeve të Bashkimit Evropian është shembull për ne, por shoqëria jon ka nevojë për një fushatë edukuese. Ajo që do shtrohej unë me qenë se ky projekt I do dhënë shkolla, biznesin, bashkimin, gjithë aktorët e shoqërisë dhe institucionet, Në duhet të fiksuar një edukim, një fushat edukuese. Sëpse, nëse ka një problem sot që vlente dhe sot të rotë, është se populata, biznesi, nuk janë akoma në nivel e duhur të edukim. Bashkia e Lezhës do tjetë gjithmonë një si shërbimi pashpërnuese. Dhe duke gjithmonë në krye të punëve për të realizuar dhe për qenë koordinuese e veprimeve të gjithë shtresa të ndryshme shoqërisë të cilat ne do të ftojmë ashtu siç kemi bërë me dashur edhe të ftojmë në një po themi ndërgjegjësim publik. Mirela Kumbaro, ministre e mjedisit dhe turizmit, tha se Lezhë është ndër bashkit shembull sa I takon pastërtisë dhe menaxhimit të mbetjeve. Ai u ndal tek menaxhimi I mbetjeve plastike, të cilat si pasojë hedhjes pa kriter, përfundojnë në detin nga aty me produktet e peshkut, na kthehet sërish ne duke na dëmtuar seriozisht shëndetin. Puna që kemi nisur që në datën 1 nëntor në teren, dhe që vazhdon çdo ditë të lume të perëndisë jemi në teren të gjitha stafet e bashkive, të administratave lokale, shumë herë të bulletarve, të shkollave, duke pastruar dhe nuk mbaron. Në dalë qytetit, të buzelumit, të proj, të pylli, mbrapa malis, mëse të plajit, e kështu me rras, në të cilat kam beturina të hedhura prej dekadash. Pra ne përbalemi me një sitë shumë madhe që nuk ka të dojtë vetëm e sotën, po me 30 ditë dhe fundit. Ekspozita e krijuar, tërhoqi vëmendje për shkak të produkteve të rikthyera në jetë në forma e dimensione të ndryshme.